Horoskopi ditor e hënë 17 shkurt 2020. Dashi, ju pret një ditë pozitive në dashuri në sajt ndikimi të favorshëm të Venusit dhe të Hënës. Parashikohen takime mjaft të favorshme dhe interesante. Në punë mund të ketë diçka e cila duket sikur nuk po ecën ashtu siç duhet. Demi, në dashuri do të ketë përmirësim të ndjeshëm gjatë kësaj të hëne ku, nëse keni kaluar një krizë, do arini që ta lini pas. Sjellja juaj është e duhur, andaj pjesa e dytë e muajit do ju shoh mjaft të suksesshëm. Në punë mund të zgjidhni një problem të mbartur. Binjakët, dashuritë e reja janë mjaft të favorizuara ku do të jeni mjaft të kërkuar. Në punë do të jeni në kërkim të zgjidhjeve ku do ju duhet që të çoni përpara zgjedhje dhe projekte të mbështetur nga yjet. Gaforia, mundohuni që të gjeni pak qetësi në dashuri. Nëse keni përjetuar momente tensioni, bëni mirë që të shtrini dorën për të zgjidhur një problem. Në punë mund të ketë ndonjë tension. Luani, ndikimi i favorshëm i Hënës mund të sjellë ndonjë surprizë të bukur në dashuri. Emocione të bukura ju presin. Në punë, nëse do ju besojë diçka e re, pranoni pa hezitim. Virgjëresha, ju pret një fillim jave mjaft pozitive në dashuri, ndaj nëse ju intereson dikush, është momenti i duhur për të bërë përpara. Mos i nënvlerësoni takimet e reja. Në punë Merkuri do të ketë ndikim të kundërt, gjë që mund të shkaktojë probleme ekonomike. Peshorja, ju presin tensione gjatë kësaj të hëne, sidomos nëse ndiheni nën presion dhe mendoni se partneri kërkon shumë. Në sferën profesionale do të ketë të reja të rëndësishme, sidomos nëse punoni në mënyrë të pavarur. Akrepi, e hëna do të jetë një ditë e trazuar në dashuri. Bëni mirë që të sheshoni tensionet dhe keq kuptimet, pasi në ditët në vijim situata do të përmirësohet. Bëni kujdes me shpenzimet. Shigjetari, yjet ju mbrojnë në dashurinë, ndaj shfrytëzojeni këtë ditë për të çuar përpara disa çështje të rëndësishme në familje. Në punë mund të ketë debate të cilat do të zgjidhen në favorin tuaj. Bricjapi, ky nuk është momenti dashurive të mëdha, ndaj ju duhet të prisni. Kjo pasi në këtë periudhë mund të ketë kontraste dhe kundërshti. Në punë duhet të nisni projekte afatgjata. Ujori, yjet favorizojnë takimet, sidomos për të gjithë ata që janë vetëm. Lajme të mira pritet në vijim, përsa i përket punës mund të ketë zhvillime pozitive, ndaj duhet të synoni që të bëni më të mirën dhe të përvishni mirë mëngët. Peshqit, mundohuni që të tregojeni të kujdesshëm në dashuri, pasi ndikimi kundërt i hënës mund të shkaktojë tensione në raportin në çift. Ndërsa sfera profesionale do të eci më mirë në sajt të ndikimit pozitiv të Marsit.